Shkëlqen, kur të është rrezikuar jeta? Ka qenë një rast, për shembull, rrezikimi i jetës për shkak të nxitimit të operacionit, sepse ishte një ka qenë viti 2007, mos gaboj, ishte një zjarr në një pallat tek një familje që ishte, domethënë ishin disa familje që ishin ngujuar në atë pallat nga tymi, ishin asfiksuar. E morëm si shërbim ne, sepse zjarr fikset në atë kohë nuk ishin mirë pajisur. Vajtëm me shpejtësi, por nuk ishim edhe ne pajisit e dura, kështu që gjeta një fëmijë në katin e 6, ishte mbaj mend që ishte i asfiksuar nga tymi dhe e kam marrë, e kam quar në banjo, e mbështolla me peshqir, e nxorëm në balkon dhe gjëja e parë që më erdhi në mendje ishte ta zbrisja sa më shpejt poshtë, domethënë. Mënyra e vetme ishte që ta zbrisja me litar. Por nga kati 6. Nga kati 6, por pajisjet nuk ishin të durat, sepse duhen disa pajisje për një zbritje të tillë, plus kur ke përgjegjësinë një fëmijë në krah. Arrita ta zbrisja. Them drejtën, kur dëgjoja rrahet e zemrës aty në gjoksin tim, kisha më frikë se sa ai. Por deshti Zotit që e zbrita edhe sot ai. Atëherë ishte diku 9 vjeç më sa mbaj mend, por sot mund të jetë 25 vjeç. Shpresoj bile ta shohë këtë video se. Sa do thoya jeni takuar? Jo, nuk e kam takuar kurr. Emri i tij është Renato. Se mbaj mend se atëherë sepse është një ngjarje që ka zënë vend në memorin tim. Edhe shpresoj ta shohë këtë. Shpresoj të takoj. Ta shohë dhe e përshëndes nëse është diku.